Yeah.
Bra. Så. Nu går jag in här då. من میدونم بعد از اینه همه که آبادشو میرن یه زادی دیگه ایگه.
Na brasi me puzët. E që I vrej shak gri pasha. Ka më bëshim nga nejder, një. A më shu të një të të në shkin? Të u me. A da ta e që mi kënë mëna andalë shkinë? Po e të beli, beli. A brasi më sara panela. Hold on.